Dy nga 5 gardianët e burgut të Shënkollit të arrestuar pas dhunimit të prokurorit Ervin Beshiri, njihen me masën e sigurisë në gjykatën e Laçit. Kjo gjykat ka dhënë masën arrest me burg për 2 prej tyre, ndërsa për 3 gardianë të tjerë është vendosur masa detyrim paraqitje. Gjykata e Laçit ka lënë të lirë shtetasin Kol Deda, oficer në burg, Astrit Reci dhe Pierin Doj gardian. Ndërkohë ka reaguar edhe shoqata e prokurorëve të Shqipërisë, e cila ka ndënuar ngjarjen e ndodhur në burgun e Shënkollit. Kjo shoqat i kërkon drejtorisë përgjithshme të burgjeve të marrë masa për të garantuar siguri maksimale prokurorëve dhe oficerëve të policisë gjyqësore, kur ato ndodhen në ambientet e institucioneve të paraburgimit dhe të vuajtjes së dënimit. Raste të tilla duhet të ndëshkohen në mënyrën më të ashpër ligjore, pasi akti i dieshëm është dhunimi i hapur i përfaqësuesit të shtetit. Ngjarja e dieshme e dhunës fizike nuk është një rast i izoluar, pasi kohët e fundit prokurorët po përballen me presione verbale nga individ, grupe të strukturave kriminale, madje edhe segmente të ndryshme të politikës, theksohet në reagimin e shoqatës së prokurorëve. Gjithashtu kërkohet që prokurorët të kenë një trup policore sigurie, pjesë përbërëse e strukturës së prokurorisë së përgjithshme, pasi procedurat aktuale e marrjes në mbrojtje të prokurorëve nuk është funksionale.